Në terren, sepse unë mendova që kjo vjen për shkak të situatës në terren, se të gjitha bashkë, situata në terren edhe si kapitullim. Në terren çfarë po ndodh? Në terren kanë filluar të bien të gjitha ato. Pokrovski nuk ka rënë, Pokrovski ka rënë 75%, pra nuk është se ka rënë total, ka rënë 75%. Kupiansku ra totalisht. Pra Kupiansku ra përfundimisht dje. Dhe vazhdojnë edhe avancimet e tjera të rusëve në të gjitha drejtimet. Po, kjo është e zona Kupianskut. Po. Ajo përpara ishte domethënë e datës 19. Shiko, duhet kemi një parasysh, të gjitha hartat që neve shohim. Po. Të gjitha hartat kanë një diferencë kohore 3 ose 4 ditore. Pra nuk janë të sotme, të ditës së sotme. Nga të gjitha palët, pra edhe ukrainasit, edhe rusët, kur nxjerrin të dyja palët, presin 2-3 ditë për të konfirmuar territorin e humbur, pra sepse ti mund të marrësh një territor sot në mëngjes, po në darkë ta merr tjetri sërish. Pra ndodh kjo me çështën e territorit dhe prandaj presin 2-3 ditë për të konfirmuar dhe për të nxjerrë hartat. Pra janë të gjitha hartat me nga 2-3 ditë diferencë. Shkoja këtë Dritan, domthonë Medverd, ajo pjesa Medverd është pjesa ku janë duke u zhvilluar luftime dhe ku janë forcat ruse kanë hyrë. Pra nuk është më ajo 2 kilometra që diskutonim bashkë. Ajo është këtu. Pra ky 2 kilometër që shihni është këtu. A është aty? Është kjo. Okej. E qartë. Pra shef të kanalin ku janë është kjo këtu. E qartë, jo, unë gatrova për shkak të asaj sferës aty. Jo, këto janë të tjera, pra këto janë xhepa të tjerë që për çdo çep pra fort po zhvillojnë luftime për të krijuar xhepa këtu. Kjo këtu krijon këtë xhepin këtu, kjo këtu, pra sepse edhe këtë pjesë që kanë hyrë këtu. Tashmë rusët nuk po sulmojnë gjithën, po e ndajnë në xhepa të vegjël. Në xhepa dhe po shihni në xhepa të vegjël dhe gradualisht. Pra është ajo funksionon ideja e prerjes në 1000 copa, pra. Pret copa të vogla dhe eliminon. Po, shife edhe këtu xhep, pra kjo është ideja e kësaj, kalimit të marrjes në xhepa. Interesant si strategji luftimi. Ndërkohë, Dritan, Kupiansk e këto në terren vazhdon ajo që diskutuam. Nuk e di që këtë hartën e mora. Shiko, do të kemi një parasysh, sepse jashtë e lidhur edhe me atë planin. Pra, Kupiansku është pjesa këtu, ku merret. Pra, Kupiansku është pjesa këtu. E gjithë territori dhe në atë pikë thuhet që Rusia do të rriqet nga gjithë territoret e Sumit, Kharkivit edhe këto. Po. Rusia nuk mund të rriqet nga këto territori, sepse këto territori shef si tampon zonë, për atë aspektin që në momentin që këto janë afër, Ukraina është afër kufirit, këto e sulmojnë territorin rus. Dhe çfarë bën? Por ama që ti e sulmon territorin rus edhe me raketa me rrezet të shkurtër dhe me rrezet vetë të mesme veprimi, po edhe me artilleri e cila shkon edhe deri në 45 kilometra artilleri. Dhe për ta larguar të gjithë pra mos i dhënë mundësi ata janë detyruar ta çojnë forcat ukrainase përtej Kharkivit edhe përtej Sumit. Pra gjitha kjo do mbetet një tampon zonë e tëra dhe çfarëdo lloj artillerie, çfarëdo lloj rakete që të kenë ata nuk e godet më territorin e Rusisë, pra bie brenda këtij territori. Për këtë arsye në rast se të rriqen rusët tashmë sipas asaj ofertës që është bërë, atëherë bie që ukrainësit të vinë dhe vendosin këtu raketën dhe çdo raketë, edhe me 40 kilometra ti do të godasësh çdo lloj objektivi brenda. Prandaj duhet vënë, prandaj nuk kanë për tu tërhequr dhe është e papranueshme. Po kjo zona jeshile Dritan? Kjo zona jeshile është ajo zona që është propozuar që aktualisht është zonë që kontrollohet nga ukrainasit dhe në planin e paqes, në planin e mashtrimit. Do vreve konsenjare, duhet ja dorëzoj. Në planin e mashtrimit nuk do të dorëzoj. Kjo zonë do të mbetet zonë tampon, pra nuk do të hyjnë forcat ruse, po do të largohen forcat ukrainase dhe do mbetet zonë kështu, do të njihet si zonë e Rusisë, por nuk do të hyjnë fare asnjë, do të mbetet kështu zonë e pashur. Nuk, pra është e pa konceptueshme nga gjitha anët ajo që bërë dhe është e gjitha në shërbim të interesave evropiane dhe ukrainase. Atë çfarë kanë kërkuar evropianët që 1 vit e gjys, tashmë po e bëjnë në atë dhe po e nxjerrin në këtë gjoja procesin në këtë ofertën e paqes që kanë thënë, po që është thjesht një mashtrim. Këtu jemi tek data 19, domthon kjo hartë ashtu siç e diskutuam. Dritan, ndërkohë pak a shumë është qartësuar gjëja, do doja shumë regjia duhet ta kem fakt. Do të gjohesh shumë të diskutoja me ty një lajm që në një farë mënyrë parajmëron një zhvendosje, të themi, apo një marrje drejtimi të NATO-s në Europë nga Gjermania. Është edhe ajo, Amerika ka propozuar që komandon e NATO-s në Europë për herë të parë ta marrë një general gjerman. Pra ta marrë Gjermania. Edhe ajo është në kuadër të këtij propozimi për plani paqe. Pra sepse parashikohet në këtë planin e paqet, është ajo pika që tham që thuhet që në rast se Rusia pranon këtë plan paqe, pra nesër, në rast se Ukraina ajo sulmon Rusin. Pra Rusia duhet ta vërin në kushtetutë saj që nuk do ta sulmojë asnjëherë Ukrainën. Kurse Ukraina nuk do vendosë asgjë në kushtetutë, po në rast se sulmon Rusin Ukraina,
Thjesht hiqet garancia e mbrojtjes nga Rusia dhe juve do vazhdoni luftën. Dhe gjithë kjo barë lufte duhet të bjerë mbi Evropën. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk duan më të interesohen për çështjen e NATO-s, pra të mbajnë komandën e NATO-s në Evropë dhe lufta nesër të mbetet nën komandën evropiane. Dhe duke mbetur nën komandën evropiane, vendosim një komandant evropian, sepse sot evropianët, pse bëhet kjo? Sot evropianët nuk kanë asnjë kapacitet të bëjnë luftë me Rusin. Pse nuk kanë? Sepse të gjitha ushtritë evropiane kanë secila shtabin e tyre, komandën e tyre. Dhe janë të fragmentizuara, pra nuk kanë një komandë të përbashkët. Ti për të bërë një luftë duhet një komandë e veçantë, një shtab i veçantë. Dhe në momentin që Regjia duhet ta kenë foton këtë komandën e Evropës, ja jep Gjermanisë. Atëherë, komanda e NATO-s për Evropë do të funksionojë nesër si komandë e forcave europiane në luftë kundër Rusisë në momentin që këta do ta ndjejnë veten të fuqishëm për të rihapur sërish luftën me Rusinë. Dhe do të përdoren të gjitha facilitetet në kuadrat e kësaj atij plani dhe të përdoren të gjitha kësaj facilitetet nga vetë komanda evropiane dhe deri më sot gjithë kjo komandë është amerikane dhe është përdoret nga amerikanët. Dhe në rast të një lufte, sot ose nesër, po të vazhdojnë ta përdorin nga amerikanët, kjo kërkon implementim, pra kjo kërkon që i fut amerikanët në këtë luftë, sepse të gjitha çështjet e komandim drejtimit në këtë strukturë janë të amerikanëve. Dhe po do Evropa të bëjë luftë dhe gjithçka të kalon nëpërmjet komandës, i edhe amerikanët janë luftë. Dhe amerikanët nuk po duan të jenë luftë, pra po duan dhe po thonë që okay, merreni juve dhe duke marrë ti komandën i zëvendëson edhe pjesët e tjera me europianë. Dhe kështu europianët marrin idenë e kësaj komande të bashkuar dhe funksionon nesër si komandë e bashkuar pa ndihmën e amerikanëve dhe pa prezencën e amerikanëve, por me mbështetjen e tyre, siç është edhe tashmë, tonë gjithçka. Po që ta bëjnë amerikanët, ta bëjnë vetë europianët dhe jo ta bëjnë amerikanët. Pra është në kuadër të këtij plani, kjo ide. Të këtij plani, Matthew Whitaker është njeriu që po frika dritan është dhe frika është aty tek kjo fjali e fundit. Trump dëshiron të japi rol në NATO gjermanëve për herë të parë në 70 vjet. Po, nuk është çështje e rolit, pra Gjermania është ajo e cila po i mshon më shumë tashmë bërjes luftës me Rusinë. Gjermania, po Pistoriusin e diskutuam me. Po Pistorius është shefi shtabit tyre, disa general tjerë tyre, pra ka idiot me shumicë sa duash edhe Gjermania, se 70 sa milion normalisht që nuk mungojnë idiotët në këtë vend. Kur kanë Shqipëri idiot, që jemi pak lëre më atje, tonë që janë me shumicë. Edhe nuk është se po jep komandën e NATO, siç e thash. Pra, po japin, po jep rol pra rol. Po jep një rol NATO, por një rol në NATO gjermanëve për herë të parë, vetëm për komandën evropiane. Pra jo në kuadër të NATO-s, në aspektin e NATO-s, pra çdo lloj veprimtarie e NATO-s jashtë Evropës i mbetet amerikanëve. Dakor, po kurse këtyre u jepet vetëm në kuadër të Evropës. Pra në kuadër të Evropës nuk ju jepet francezëve, që kanë kërkuar deri tashmë që kërkojnë të jenë liderët e kësaj pune, absolutisht. Kërkojnë francezët dhe kanë kërkuar francezët dhe ju jepet gjermanëve, pra gjermanëve si fuqia kryesore udhëheqëse ushtarake në Evropë. Pra vetëm në kuadër të Evropës. A nuk është kërcënim dritan se kjo është ajo që tenton të thotë unë nuk mendoj që është kërcënim për këtë, por është çështje problemi dakordësie politike midis francezëve, polakëve dhe italianëve. Pra, në këtë moment të gjithë do të kërkojnë që okay, do të jenë dakord për këtë gjë, për këtë vendim, por do të kërkojnë që të jetë me rotacion. Do ta bëjnë me rotacion. Pra, dhe këtu do ketë një problem madh. Pra këtu lind problemi gjithnjë. Te rotacioni. Te rotacioni lind problemi gjithnjë. E thoni këtu është gjithë problemi i kësaj. Prandaj unë e shoh si të paralizueshme. Po edhe paralizuar mbetet vetëm për Evropën, pra nuk ka ndonjë gjë. Ndërkohë dritan se po shikoja dhe më kujtua një lajm. Çfarë po ndodh me raketat me rrezet gjatë të Gjermanisë që shiko me raketat me rrezet gjatë të Gjermanisë nuk me që më thej që është më agresive në raport. Nuk do të japi Ukrainës për arsye sepse ato raketa nuk mund të përdoren pa personel gjerman. E njëjta gjë siç u përdoren raketat Atacams me datë 19, ditën që u doli kjo dokument, rrshkiti në media ky dokumenti që folëm, me datë 19, po me datë 19 në Ukrainë ishte për vizitë sekretari i forcave toksore, pra i Army, US Army, pra US Army, sekretari i forcave i US Army të Amerikës ishte për vizitë në Kiev bashku me shefin e shtabeve të bashkuara të ushtrisë amerikane. Pra është vizita më e lartë në nivel ushtarak që po bëhet që kur ka ardhur Trumpi në pushtet në Ukrainë. Kjo vizitë. Po, dhe u bë me datë 19, ishin në Kiev, ata me datë 19, vazhdojnë të jenë akoma. Dhe me datë 19, Ukraina çfarë bëri? Goditi me 4 raketa Atacams Rusin. Po, e dëgjova si lajm. Pra në momentin që doli ky lajm, ky draft për paqe. Kjo marrëveshje mashtruese. Ukraina goditi.
Ukraina e goditi. Por ATACMS-ët nuk mund të përdoren pa ndërhyrjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra sepse edhe ATACMS janë me rrezet shkurtë dhe me rrezet gjatë veprimi, në të dyja rastet ti të duhet që objektivit të futet. ATACMS çfarë janë dritan se janë raketa me rrezet shkurtër aktualisht, me rrezet mesme veprimi aktualisht që ka. Deri sa kilometra? Aktualisht ato shkojnë deri në 280 kilometra. 280 kilometra. Dhe u godit një objektiv u tentua të godiste objektiv në brenda territorit të Rusisë. Të katër raketat u azgjësuan nga mbrojtja kundërore ruse. Raketat u azgjësuan, por goditja u bë me qëllim për treguar Rusisë që shiko, në të njëjtën kohë doli kjo, ky lloj plani, në të njëjtën kohë u bë goditja, në të njëjtën kohë vajtën ata për treguar që shiko, po se pranuat këtë planin ne mund t'japim mundësi këtyre të vazhdojnë të godasin me raketa. Por kjo tregon përfshirjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë aspekt. Sepse ato raketa s'mund të përdoren pa përfshirjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë aspekt. Dhe ajo çfarë ishte edhe më interesante në këtë pikë se vendi nga u goditën këto raketa, i cili ishte në Kharkiv, në rrethinat e Kharkivit, rusët arritën të identifikojnë vendin sepse ti nëpërmjet trajektore se identifikon pra mbrojtja kundërore dhe arritën jo vetëm të identifikojnë vendin, po brenda 4 minuta e gjys u kundërpërgjigjen me raketa Iskander, duke eliminuar baterinë nga e cila u lëshuan këto ATACMS. U eliminu bateria nga u lëshuan ATACMS. Po, e pranuan edhe Ukraina si të, që u eliminua bateria nga u lëshuan këto dhe kundërpërgjigja ishte brenda 4 minuta e gjys. Pra rusët kanë përparuar në aspektin e kundërpërgjigjes të mbrojtjes kundërore në nivele të frikshme. Pra ata arrin të përcaktojnë vendodhjen dhe të godasin për 4 minuta e gjys dhe ty të azgjësojnë, pra ti nuk ke as kohë të largohesh. ATACMS-at nga patriotët dritan se po janë pothuajse njësoj, vetëm se kanë distancë më të lartë dhe përdorin të njëjtën shtratë të lëshimi. Të njëjtin shtratë lëshimi. Nuk është se jo. Ndërkohë dritan, nëse s'kemi gjë tjetër për të thënë për Ukrainën, për mua jo. Kalojmë, jo, nëse s'kemi gjë tjetër. Tani, ajo që më bëri përshtypje, kalojmë pak në lindjen e mesme, është që ka filluar, le të themi, një lloj përplasje në veri të Sirisë, ka filluar një lloj destabiliteti, dje po shikoja që edhe Netanyahu ishte, domethënë, ofruar dhe po inspektonte një terren që ishte brenda kufirit sirian, çka kishte alarmuar edhe le të themi ishte konsideruar shkelje e integritetit të Sirisë. Çfarë po ndodh në Siri dritan? Tani që duk sikur Ahmed Shara dhe Trump vendosen ato pikat e përbashkëta. Pavarësisht asaj që ata po ndodh ajo që kanë programuar ndodhin, pra Izraeli, Turqia, Amerika dhe Evropa kanë programuar që ta fragmentizojnë Sirinë. Pra një Siri e fortë, e fuqishme, edhe në duart e Ahmed Sharës, përbën rrezik për Izraelin, përbën rrezik për hegemoninë turke, përbën rrezik për hegemoninë amerikane dhe hegemoninë europiane në këtë rajon. Një Siri po thua një Siri unitare. Pra, një Siri unitare. Absolutisht që është problem. Fjala vjen për Izraelin, pastaj për Turqinë. Sepse e para është problem për Izraelin, sepse Izraeli nuk mund është i detyruar nesër nga një Siri unitare dhe nesër të fuqizohet ekonomikisht dhe ushtarakisht dhe ka unitet vendimarrje politike, automatikisht Izraeli është i detyruar të lëshojë këto territore me dëshirë ose pa dëshirë dhe të hyjë në një luftë me Sirinë. Dhe qartë. Pra, nuk intereson Izraelit të hyjë në një luftë me një Siri nesër të fuqishme për të mbajtur këtë territore. Intereson aktualisht nuk i intereson turqëve një Siri unitare, për arsye se një Siri unitare nuk i lejon turqit të bëjnë ekspansion të territorit brenda Sirisë. Ata duan që të marrin territoret e kontrolluara nga kurdët, të vinë deri në Alepo, por në momentin që kemi një Siri unitare ku sunizmi sirian dallohet, ka dallime të mëdha me sunizmin turk dhe me fraksione të tjera dhe me fraksione të tjera fetare që ekzistojnë atje, Turqia nuk përparon dot në këtë hegemoninë e saj neo-otomaniste. Pra vetëm gjë që të mbajnë në kontroll është që të jetë fragmentarizuar Siria, të jetë e dobët. Pra ecim gjithnjë, kolonit kanë interes që ty të dobësojnë, pra të fusin në luftë të brendshme dhe ato të ecim të avancojnë interesat e tyre. Dhe aktualisht Turqisë intereson që të dobësohet
forcat kurde SDF-ja atje, që është atje, dhe SDF-ja ku forcat kurde kanë filluar luftën me sërish përplasjet ushtarake akuzon Damaskun për akuzojnë me dron të ISIS-it. Po, sepse vazhdon ISIS-i vazhdon në ato territore ku ndodhen kurdët, përballë tyre ndodhen disa territore që kontrollohen nga grupacione të ISIS-it, ndërkohë që një pjesë e grupacioneve të mëdha të ISIS-it janë bërë pjesë e ushtrisë aktuale siriane. Dhe bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Se këtë thot, përveç fakt, edhe pse pati bisedime pozitive muajin e fundit për sa i përket integrimit, një marrëveshje integrimit arritur në mars. Që forcat kurde do integroheshin brenda në ushtrisë siriane. Po tashmë nga ndodhur kjo përplasja sepse forcat ata ranë dakord. Dhe këtë dakordsi në fillim e përkrahen edhe turqit edhe izraelitët. Biles turqit e përkrahen shumë se menduan se këta do të shkrieshin. Por ama dakordsia që arrit në mars kishte një klauzol, të cilët turqitëve ju shpëtoi ajo klauzol në momentin që u bë. Klauzola thoshte që forcat kurde do të integrohen, por do të integrohen në këtë strukturë siç janë. Pra do të njihen si pjesë e ushtrisë, jo do të shkrihen. Kjo strukturë nuk do njihen si SDF, po si forcë e ushtrisë siriane, por në këtë strukturë që kemi, me këto komanda që kemi, me këtë shtrirje që kemi. Dhe Turqia donte shkrihen eliminimin total të tyre, pra shkrihen nën komandat e tyre. Dhe në fakt ndodhi e kundërta dhe për shkak se ndodhi pranojnë të absolutisht, për shkak se ndodhi e kundërta, pra Turqia nuk mund në rastin konkret. Turqia ka probleme me këta sepse këta SDF-ja i përkasin të njëjtës ideologji që i kishte PKK-ja me cilën ishte në luftë deri para ca muajsh. Turqia, pra është e njëjta ideologji, e njëjta sistem ngritësh. PKK-ja dhe SDF-ja, me PKK-n vazhdon pakti me Turqinë? Vazhdon pakti me Turqinë, ndërsa me SDF-n jo, nuk vazhdon pakti me Turqinë. Dhe Turqia ka mobilizuar një ushtri me turkomen, pra me njerëz që flasin turqisht në territoret e Sirisë dhe e quajnë SNA, pra. Ushtria Nacionale e Sirisë. E ka gjetur dhe ata janë turkmen, pra, që jetojnë në këto territore dhe me anë të tyre edhe ata kanë marrë pjesë në luftën kundër kurdëve dhe po vazhdojnë përplasje kundër kurdëve, sepse nuk i intereson Turqisë që kurdët ta mbajnë strukturën e tyre. Pra duan që të hyjnë brenda ushtrisë siriane, por të zhbëhen, jo të mbajnë të njëjtën strukturë. Ndaj kjo po thua do të çojë tek kjo po çon drejt fragmentizimit të Sirisë, pasi ju intereson edhe izraelitë intereson fragmentizimi i Sirisë sepse në këtë mënyrë avancojnë territoret e tyre, pra fillojnë e marrin në momentin që ti fragmentizohesh, në momentin që ti ke përplasje, pra nuk je fuqishëm atëherë çfarë ta marr. Ata hyjnë nëpër territore gjoja për të garantuar siguri për druzët. Po, atje ishte Netanyahu. Pikërisht, pra kjo është ajo, pra pikërisht ajo për treguar që ky është territor që ne do ta marrim. Pra ju intereson askujt në atë rajon, nuk i intereson një Siri unitare dhe e fuqishme. A vjen kjo për shkak se Ahmed Shara e kishte vendosur si kusht kryesor dritan të paktën me Izraelin, faktin që le të themi nuk për akordet abrahamike kam fjalën, nuk do t'i pranonte akordet abrahamike deri në momentin që Izraeli do tërhiqej nga lartësitë Golan. Shikoj, edhe ajo është një pjesë, edhe ajo është një pjesë. Pra nuk është edhe ajo është pjesë e kësaj. Po nuk është kryesorja ose të rëndësishmja. Edhe ajo është pjesë e kësaj. Po ndërkohë Rusisë i ka dhënë goxha hapësirë dritan. Aktualisht para një jave një delegacion ushtarak rus ka qenë në Siri dhe është diskutuar për biles kanë parë edhe territoret e druzëve, pra kanë qenë në vizitë në territoret e druzëve për të parë këto territore nga afër dhe për të parë disa pika kontrolli, të cilat gjatë kohës të pushtetit të Bashar al-Assadit, rusët kanë pasur disa pika kontrolli të policisë ushtarake ruse edhe në zonat e banuara me alevitët dhe në zonat e banuara me druzë. Dhe ky komision rus erdhi dhe kërkoi rishikonte këto pika që i kanë pasur këta në kontroll, tashmë kanë kaluar një pjesë në duart e druzëve, një pjesë në duart disa pika kanë kaluar nën kontrollin e izraelitëve, pra janë vendosur ushtria izraelite në disa pika, kurse disa pika tjera i ka marrë ushtria siriane. Pra ka pasur një bisedim treditor, nuk ka të dhëna se çfarë kanë konkluduar, por në fund të këtij bisedimi ka qenë kjo vizitë e një karvani të gjatë duke vizituar këto pika. Dritan, nëse po shkojmë te këto parvaskena që sapo ti shpjegove shumë mirë, çfarë paremron kjo për Sirinë? Do ketë atë ndarje dhe nëse do shkojmë drejt një ndarje të Sirisë, do kemi luftra sërish në Siri apo nuk do kemi luftë Siri, sepse aktualisht nuk kanë, pra për momentin ata cilët luftonin për të marrë pushtetin e kanë marrë pushtetin, nuk kanë kapacitete për të bërë luftë
as me Izraelin dhe nuk kanë kapacitetin për të bërë luftë aktualisht as me SDF-n, po do të ketë këto përplasjet e vazhdueshme, të cilat do të sjellin edhe përplasje sektare fetare. Pra, në çdo përplasje që kemi edhe përplasje fetare dhe sektare. Pra, kemi sunitët kundër druzëve, kemi sunitët kundër alevitëve, kemi sunitët kundër kurdëve. Dhe çfarëdo lloj përplasje është kontroll territori. Dhe çdo lloj kontrolli territori vjen me lëvizje demografike të popullsisë. Në tilla raste. Pra dhe kjo do të vazhdojë, secili për të kontrolluar territorin e tij dhe për të mbajtur territorin e tij. Pra do të kemi këto përplasje të vogla, por nuk do të kemi një përplasje të madhe sepse asnjëra palë nuk ka kapacitetet dhe nuk ka përkrahjen për të bërë një përplasje të madhe. Por këto përplasje të vogla ju interesojnë këtyre fuqive rajonale, siç Izraeli dhe Turqia. Ahmet al-Shara do të ketë përkrahjen e Saudisë, sepse Saudia është kundër turqëve kryesisht dhe pastaj kundër izraelitëve që avancojnë atje. Pra secili do interesohet nga këto vendet për të ushtruar fuqinë e tij, pushtetin e tij në Siri dhe për të treguar se unë e kontrolloj Sirinë. Ndërkohë që Ahmet al-Shara para 3 ditësh ka bërë një marrëveshje, qeveria e tij ka bërë një marrëveshje me qeverinë amerikane për shfrytëzim të përbashkët të pikave të naftës dhe të gazit që kanë aktualisht amerikanët. Në atë dhe është rënë dakordësisht që do të vazhdojnë të menaxhojnë këto pika nga kompanitë amerikane, janë 2 kompani amerikane, Jarova si kanë emrin ato 2 kompanitë amerikane, dhe po tashmë është bërë marrëveshja që deri më tashti çdo lloj gazi dhe nafte që dilte nga ajo merrte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse tashmë kanë rënë dakord që do jetë 50 me 50. Dakor, Dritan. Tjetër gjë që po ndodh në lindjen e mesme është fakti që të paktën sipas Financial Times më duket ka informacione që Rusia ndodhet po jep ekspertizë, le të themi, ushtarake Iranit për krijimin e një bombe bërthamore pa patur nevojë për një provë, për një shpërthim, paktën me aq sa lexova, nuk e di sa i saktë jam. Po e kam lexuar, nuk është e vërtetë, është e gjitha një sajesë në këtë aspektin për të krijuar mundësinë për të sulmuar Iranin, pra është në tentativën për të krijuar idenë se Irani po bën bombë bërthamore, pra po bën testime bërthamore, sepse nuk kanë si justifikojnë asnjë sulm tjetër ndaj Iranit dhe e bëjnë këtë gjë për të implikuar aktualisht edhe Rusinë në të gjitha këto dhe për të detyruar është e gjitha ky shkrimi që ka dalë një ditë përpara se dilte plani i paqes. Pra janë të gjitha të lidhura. Pra janë të gjitha të lidhura për të bërë presion Rusisë për të pranuar planin e paqes. Këtë lloj plani, pra këtë kapitullim që i kanë ofruar Rusisë dhe afrojnë si plan nuk është e vërtet, nuk është e vërtet, për arsye sepse rusët aktualisht kanë një marrëveshje për zhvillime bërthamore, për zhvillimin e energjisë bërthamore është marrëveshja që është bërë në 2023, nëse mbani mend, një marrëveshje me Iranin, dhe në të përcaktojnë qartësisht që janë vetëm për zhvillim të energjisë bërthamore, jo të bombës bërthamore. Pra kanë përcaktuar qartësisht, në rast se duan t'ju japin ata ju japin bombën bërthamore, pra nuk është një çudi e madhe për t'i dhënë, por kanë vendosur që mos ta japin Iranit bombën bërthamore në këtë aspekt. Dhe ajo çfarë po bëhet, po krijohet ideja nëpërmjet këtyre mediave perëndimore, të cilat janë në shërbim të këtyre të këtij klanit pedofilëve që po duan t'i vënë flakën gjithë dynjas, pasi i kanë gjetur me brekut nëpër këmbë, i kanë tashmë. Edhe është në këtë aspektin dhe deri më sot për të bërë një test bërthamor, ti do bëj një test bërthamor dhe do kishte tërmete, do kishte një radioaktivitet dhe ti e dalloje. Dhe tashmë Rusia dhe Kina, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra janë 3 vende të cilat mund të bëjnë teste bërthamore me lazer pa pasur këto pasojat e tjera dhe ti e teston me anë të lazerit bombën bërthamore dhe të kapacitetet e saj. Mund ta bësh nëpërmjet kësaj. Pra është e realizueshme, nuk është se është pa realizueshme. Pra Kina, Rusia dhe Amerika e kanë dhe këto e bëjnë vazhdimisht këtë punë. Pra çdo vit i testojnë bombat e tyre bërthamore në këtë aspekt. Nëpërmjet këtyre. Nëpërmjet saj, pra nuk është përthip, e testojnë nëpërmjet tyre. Pra është pjesë e plan programi tyre për të mbajtur në gjendje gatishmërie bombat e tyre bërthamore. Për të parë janë të gatshme, janë të afta, janë të ashtu. Pra këto të treja e kanë këtë punë, e bëjnë çdo vit këtë punë. Pra nuk është diçka që se bëjnë këto të treja. Dhe tashmë ti për të justifikuar një ndërhyrje, duke qenë se Irani nuk mund të bëjë, pra dhe ata e dinë shumë mirë që nuk ka bombë bërthamore që të bëjë një shpërthim as të nëndeshëm, e cila do të krijonte këto pasojë të tilla dhe do mund ta dallojë, atëherë po merr teknologji të tillë, por është e pamundur që unë nuk besoj që rusët, kinezët, amerikanët po e çojnë këtë teknologji diku tjetër. Pra amerikanët këtë lloj teknologjie nuk ja kanë dhënë as izraelitëve. Pra izraelitët nuk e kanë këtë testim. Këtë mundësi për ta testuar në këtë formë. Nuk e kanë këtë mundësi. As Korea e Veriut nuk e ka këtë mundësi për të testuar. Pra edhe Korea e Veriut e ka kërkuar dhe me gjithë marrëveshjen e përbashkët për mbrojtje që kanë marrëveshje për mbrojtje. Rusia me Korean e Veriut këtë teknologji nuk ja ka dhënë.
Dhe deri tash nga të gjitha faktet jam i bindur që nuk ja ka dhënë dhe nuk ka për t'ia dhënë as Iranit, sepse nuk ka me Iranin marrëveshje mbrojtje. Ka marrëveshje ushtarake, po jo marrëveshje mbrojtje. Pra që ti të bësh luftë, unë hyj për ty. Jo, po ndërkohë që kemi gjithë këto zhvillime, Dritan, kemi një marrëveshje me Arabinë Saudite e ngjashme, marrëveshje qoftë ushtarake, qoftë bërthamore. Marrëveshja me Arabinë Saudite nuk është bërë thjesht për energji bërthamore dhe jo, dakor, jo, me që jemi në kushtet e një, le të themi, e marrëveshjeve të mëdha që Trump po bën me Sirinë, me Arabinë Saudite. Nuk janë marrëveshje të mëdha, nuk janë këto janë marrëveshje të mëdha. Këto janë pjesë e mashtrimeve që Shtetet Bashkuara të Amerikës po bëjnë për të mbajtur hegemoninë në atë territor dhe gjitha këto lajmet që po dalin për të goditur Iranin. Absolutisht është një plan, po ky plan nuk është për Iranin, nuk do e godisi dot, nuk do e godasi as Arabia Saudite dhe as vende të tjera. Iranin do e godasi Izraeli me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Anglinë dhe me pjesën tjetër të Evropës. Duhen aleat të tillë si Turqia, Siria, nuk i kanë munguar të aleatët asaj. Pra ai ka pasur gjatë kohës që goditi Iranin. Mos jemi në një moment, le të themi, kritik për shkak se Irani dhe në bazë asaj që kemi diskutuar edhe këtu është bërë Chelsea që do shkojë si hesh, domethënë për të ndarë Rusinë edhe Kinën bashkë me ato vendet që ajo është një dëshirë edhe opsione të cilat dëshira apo plan? Shiko, dëshira dhe plane, pra janë edhe dëshira dhe plane që kanë bërë për këtë punë, po janë të paralezueshme. Por qëllimi kryesor i tyre është që të sulmojnë Iranin, pra që të rrëzojnë qeverinë Iran. Dhe pse të mos mendojmë që Rusia ka interes që ta ruaj Iranin aty si pengesa kryesore? Po absolutisht Amerikën larg zemrës së tokës. Absolutisht ka interes. Por ama është në kushtet e plotësimit të këtij interesi nëpërmjet gjërave konvencionale, pra nuk kanë nevojë për bombë bërthamore, sepse kjo bombë bërthamore nesër ndaj kujt do përdoret. Pra në rast se Irani do merrte një bombë bërthamore ndaj kujt do përdoret? Ndaj Izraelit. Atëherë do ta bënte këtë rajon të pabanueshëm. Ta nuk hynte më në punë askujt kjo rajon. Do sillte një balancë. Jo, nuk ka nevojë për të sjellë balancë fuqish, sepse nuk i intereson balanca e fuqisë në këtë rajon Rusisë, i intereson kjo angazhim amerikan në këtë rajon për ta mbajtur Amerikën të angazhuar në mënyrë që duke qenë në këtë angazhuar harxhimet e Amerikës dhe kapacitetet e Amerikës rrëshkasin, pra kapacitetet fillojnë duke rënë dhe harxhimet janë shumë më të mëdha. Dhe e mban të angazhuar në këtë rajon. Pra e mban të angazhuar sa më shumë ta mbash të angazhuar armikun tënd në disa vende, në disa opsione, aq më i dobët bëhet ai dhe aq më i paaft është të funksionojë në rast të një krize nesër. Dakor, është strategji po thua që Rusia e përdor. Dritan, ndërkohë herën e fundit që ishim bashk, tham që Donald Trump nuk do ta shiste kur F-35-ën të Arabisë Saudite, ndërkohë patëm një marrëveshje shumë të rëndësishme. F-35-at, pavarësisht se të paktën në portalet izraelite thuhet që nuk janë të ngjashme me ata që ka Izraeli, por Donald Trump ka vendosur që t'ia shes këto avion, është lidhur marrëveshja. Si e vlerëson këtë moment, ndërkohë që kemi folur për rrezikun e marrjes? Unë vazhdoj të qëndroj asaj që aktualisht nuk kemi një marrëveshje të lidhur, kemi një marrëveshje gojore, po një kontratë. Pra kontrata të lidhura nuk ka. Janë armë të cilat i përkasin sigurisë kombëtare dhe duhet të kalojnë, këto shite duhet të kalojnë nëpërmjet Kongresit. Pra është e pamundur, pra pavarësisht asaj që mund të firmosë presidenti, edhe pse nuk e ka firmosur, pra nuk është firmosur. Është marrëveshje gojore. Ajo çfarë është firmosur është vetëm marrëveshja për energjinë, për zhvillimin e energjisë bërthamore. Por jo për pasurim uraniumi, është përcaktuar tekstualisht. Po, dakord, për atë jam dakord unë. Dhe e kam fjalën për avionët. Edhe për avionët unë vazhdoj të qëndroj asaj që kam thënë që Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk do japin avion F-35 Arabi Saudite. Ajo çfarë do të ndodhi në fund fare do të jetë vendosja e disa avionëve F-35 amerikan në Arabinë Saudite me kushtin që në çdo kohë që ato do fluturojnë, radarët saudit nuk do funksionojnë, do mbeten të mbyllur. A e vendos kjo Arabinë Saudite për sa i përket, le të themi, të qenurit një shtet special për Shtetet Bashkuara të Amerikës, ashtu siç është edhe Izraeli? Jo, nuk e vendos në aspekt në atë, nuk i jep një lloj specialiteti, biles e degradon në atë aspekt sepse un po të jap ty avion dhe në momentin që ti do ta përdorësh këtë avion, edhe pse ky është i joti, pra edhe në rast se do t'ia shesi këtë avion të degraduar, edhe në rast se ti do ta përdorësh sipas kushteve që un t'jap. Pra, ti nuk ke asgjë speciale në këtë moment. Pra, kushtet e kryesore janë që në momentin që këta avion ndizen, në momentin që këta fluturojnë, radarët e
Arabisë Saudite do të jenë të mbyllur dhe do të funksionojnë vetëm radarët amerikanë të raketave Patriot, të sistemeve Patriot që ajo ka. Dhe kjo është gjetur si manovër. Kjo është vetëm mënyrë si manovër, por kjo nuk t'i jep ty sovranitet mbi atë çfarë ti ke blerë dhe me atë çfarë ti posedon. Ndërkohë, Dritan, një lajm interesant që po lexoj tani, që kam Netanyahu